Të jesh futbolist, teksa fati ka sjellë të mos kesh zhymtyrët, është një sfidë ka përcyer për këtë sportist në Lezhë. Është shumë e vështirë, sepse personave ju ka ndryshuar jeta në radhë parë dhe ndërkohë që ata duhet me nxjerr nga Gracka, nga Guacka ku ata janë, dhe kjo nuk është e lehtë. Për t'i thuar këtyre personave që hajde të lozësh futboll, ndërkohë që ata kanë 1000 hallë të tjera në shtëpi, janë pjesa më e madhe janë pa punë. Ndërkohë që duhet i bindesh që okay, hajde të bëjmë diçka që të dalë diçka për ty nesër. Tashmë këta sportistë në Lezhë kanë ekipin e tyre të futbollit duke zhvilluar edhe ndeshjen e parë kundër Tiranës. Nisma që i ndihmon personat me aftësi të kufizuara të ndryshojnë mënyrën e jetesës, është mirëpritur pavarësisht vështirësive. Ne në fakt, për të qenë sinqert, e patëm shumë vështirë për të evidentuar njerëzit, është gjithmonë kjo problemi që njerëzit që kanë një problem të tillë janë të amputuar e gjërat kësaj natyre kanë tendencë që të mbyllen vetvete. Edhe një prej arsyeve primare se pse Juli më së pari është marrë me këtë është pikërisht për t'i nxjerrë nga kjo guaskë dhe për t'i nxjerrë nga shtëpitë edhe për t'i thonë që patjetër jeta vazhdon, jo vetëm aq, po ju keni edhe me se të merreni, keni edhe aktivitete ndryshme për të bërë edhe jeta është e bukur gjithsesi. Në fund qëllimi nuk është vetëm social, por që këta persona me amputime të krijojnë ekipin kombëtar të futbollit. Synimi jonë është që të krijojmë edhe disa skuadra të tjera nëpër Shqipëri dhe të bëjmë një kampionat për personat amputuar dhe të nxjerrim një kombëtare shqiptare.